Ko lidhemi me fermerët. Fermerë, më dëgjoni? Jam në arenë në mesin tuaj, më jepni një shenjë, lutem, që më dëgjoni. Një buzëqeshje, një dorë që ngrihet në ajër. Më dëgjoni, okej. Okay. Bravo, faleminderit Besi. Fermer, pas një komunikimi të dytë me Again, më duhet ju them që vërtet Nikon dhe Valerin e ndimoi fatin në këtë sfidë, por mbrëmja e SH-s do të hapet me një sfidë kok më kok mes ju të dyve. Duke respektuar votat e publikut, në sfidë mbeteni përsëri ju të dy. Do të jetë kjo sfidë e ditës së hënë që do të përcaktojë se cili prej ju të dyve do të vijoj rrugtimin si fermer në fermën VIP dhe se cili do ta lërë përfundimisht të garë. Ndërkohë mund të shijoni dy ditët e mbetura. Ky ishte fati juaj. Fat në ratë. Po, më duket fati keq, Valer. Jo, nuk duket fati keq, fakt, në të drejtë. Përkundrazi. Një element tjetër shumë i rëndësishëm i kësaj mbrëmje është edhe zgjedhja e kryefermerit. Nga e cila sigurisht janë përjashtuar Valeri dhe Niko. Por pjesa tjetër, me vendimin e Agait, mbetet në dorën tuaj. Do të jeni juve që do zgjidhni kryefermerin e radhës. Më duhet një emër, një arsye pikërisht tani. Albano? Po. Duhet të zgjidhim Po Albano. Ditean, sepse është njeriu më i sjellshëm edhe më korrekt. Qartë, e vlefshme. Faleminderit. Ti bësherë. Arsye është sepse punon shumë dhe është korrekte, është sakt për njëtë arsye, ti e shumë mendoj Çiljetën. Unë mendoj Ditean. Ditean. Unë zgjedh Dionisi. Çiljetën. Dionisin. Atëherë. U, egzon. Mendoj që Florin. Florin? Që mos i gëllë atë jasnionit? Vioni, Flori, të lutem, një emër, Elsa, një emër. Çiljetën. Çiljetën, okej. Flori? Ditea. Buçko! Buçko, jepi. Ditea. Apo ishte e ditur? Baby Jim. Çiljetën. 4-4, Çiljetën. Vionë kush ka mbetur pa dhe një emër, ju lutem. Mariana? Mariana, si? Emrin? E thash unë Ditea. Ditean, okej. Artemisa, po Artemisa? Renisi, Ditea edhe Çiljeta, nuk e që ndajnë nga 4 vota. Çiljeta si bia. Renisi ka 3. A më dhe të që kemi votuar akoma, le të. Jo, Fjor, më falë, a lejohet të votojnë, lejohet të votojnë edhe Valeri bashkë me Niko? Jo, e thash që në fillim, Valeri dhe Niko janë përjashtuar, duke qënë se janë në një sfidë të hapur ende. Okej, do më thënë, edhe për dhënë votën e tyre, po, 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 janë të përjashtuar nga votimi për zgjedhur kryefermerin e radhës. Jo, mbaron votimet, besa, ha? Jemi barazim mundi të Çiljeta, po, jo? Jo, Egzoni ka thënë Florin. Florin, okej. Po, më duke që ka balotash Renisi, Çiljeta edhe Ditea, më duke që... Duart, si pas votave, për ta kuptuar edhe... Janë nga 4 vota. Atëherë, më falë, edhe njerë, ju lutëm, kush e votoj Çiljetën? Jo, jo, me 4 vota është Ditea dërë tani. Kush ka votoj Çiljetën? Me 3 vota është Çiljeta dhe me 3 vota në mos gaboj është edhe Renisi. Është Renisi, me 4 është Ditea. Me 4 është Renisi. Kush ka votu për Ditean? 1, 2, 3, 4, atëherë Ditea. Po që a thashu, më the jo? Nuk me nga gjithë një qeshpet beta ju dhe datë. Ditea? Po ku zhoj i tipa? Faleminderit, jam... Shumë urime për postin e ri, për statusin e ri si kryefermere. Faleminderit, faleminderit, shumë ato që më votuan. Edhe ata që më votuan, besoj se do jenë 3 ditë intensive për mua dhe jo shumë të leta për fermerët e mi. Ti e ditë animoj që qëndrimi ju do tjetë në shtëpinë e kryefermerit, që është luksoze në kushte, por po ashtu ke mundësin që të marrësh një mik ose mikesh me vete.
që është gjithmonë në zgjedhje të lirë. Mund të marrësh, mund të mos marrësh. Çi dietën? Po ku mrihet më pak tamë? Po pse më unë do vi me ju? A çi dieta se mund edhe ta refuzosh? Albano do ikë nuk e lej. Do të marr nëse rrin te divani. Te divani mos ka problem. Pse marr çi dietën? Unë çik vaskën dua gjysmëore. Ditea zgjidh, Albanon apo çi dietën? Dietën më çiliet. Një pyetje, a mund të marr Nikon dhe pse është i përjashtuar nga Niko dhe Valeri nuk janë të përfshirë as në zgjedhjen dhe as në benefitet që mund marri kryefermeri. Nuk e thash emrin se e di që e di apo ka shumë. Atëherë do vazhdoj me çiletën. Me çiletën. Ne dy lashtët e banjove. Do shpëton kemi të ditë. Kalofshi sa më bukur. Dilaj Albano këtë herë. Po tani po shqetësohen për punët e shtëpisë. Kush do merret me mirëmbajtjen? Kush do gatuaj? Kemi Marianën. 300. S'ka kush t'i bëj punët e shtëpisë. Marianën. Nuk problem. Marianën sa për 5000 vjet. Është Mariana sa për 100 aty, ne. Ja, kemi Jessica-n, është Gloria, është Bibi, do, Bibi, Bibia, Bibi, që ka? Bibi, Gjim, moj, Mariana, Bibi, Gjim. Se, më falj, një sekundë, Fjor Alba, se Artemisa, se përmëndim kur, për Artemisa, shumë aktive në punë dhe shpisë, shumë gozë shkëllqyrë. Dhe Egzoni, është një djali mrekullueshëm, që emocionohet shumë në prajnë, nuk fletë, është mërësisi, sjellshëm, edhe shumë i kulturuar dhe shumë i edukuar. Diçka mund të bëni po patjetër, më thuaj. A mundet Albano ta përdori vaskën të paktën një nga këto ditë? Se ka kështu si kërkesë personale. Nëse do mund të plotësohet kjo kërkesë, por edhe çdo kërkesë tjetër që do të keni, do të merrni një komunikim të dytë nga Agai. Faleminderit. Po ashtu edhe detyrat e tua do të të komunikojnë nesër, se ke përgjegjësi ditë ja përpos benefiteve. Patjetër. Ashtu. Just stop, Mariana.